On this day. Më 5 prill të vitit 1873, lindi në Korç Hafiz Ali Korça, detar, rilindës akademik dhe politikan. Më 5 prill të vitit 1912, lindi në Medvej të Kosovës lindore, Iveli Dedi, luftëtar, internacionalist i Spanjës, generali ushtrisë së Shqipërisë, heroj popullit. Më 5 prill 1950, lindi Agnetha Faltskog, këngëtare suedeze, është bashkëthemeluese grupit ABBA. 1977 është viti lindjes së Zak Bagans, gazetarit amerikan të dokumentarve me fantazma dhe aktivitete paranormale. 5 prill 1986, lindi keqisja e WWE, Charlotte Flair. Ajo ka fituar 4 kampionate Raw Women Championships dhe 5 SmackDown Women's Championships. 5 prill 1989, lindi aktoria Lily James. Britanikja mori famë me rolin e agjentes britanike të filmi Puthja e Kajzerit, gjithashtu ka interpretuar Hirushen të një film romans në vitin 2015. 5 prill 2016, ndërroi jetën në Zagreb akademiku dhe historiani i njohur shqiptar Zef Mirdita, ishte njohës i periudës ilire.